Janë do hadithe interesant, Pejgamberi ka përmend që ai që s'fal namaz rrezikohet mu cilësu edhe sikur jo besimtar. Domethënë, pse kështu ne? Do të thosh çka mund me kon namazi me jo besim. Ne dina se vepra nëse njeri e bën një gjynah nuk del nga imani, kështu është kjo rregull e sunetit është. Po pse në do hadithe e shohim, Pejgamberi ka përmend që lënia e namazit është sebeb njeri me dalë edhe prej imanit. Ë shembulli më i mirë në Kur'an e kemi rastin e Iblisit. Ne dina rastin kur Allah ka kriju Ademin alayhis salam, ka thonë bjeri n'sexhde n'shenjë respektit. Nuk pranoi Iblisi. Tregoi mendjemadhësi dhe i tha, o Zot, unë jam i krijuar prej zjarmit, Ademi është i krijuar prej prej prej, prej lloçit. Tha Iblisi, zjarri është më i mirë se sa se sa lloçi. Kështu që tregon një çfarë arsye, po kjo arsye s'u pranu. Edhe tregoi mendjemadhësi. Ulemaja thonë, një njeri që s'fal namaz, po, pesë herë n'ditë thirret ezani, hayya ala salah, hayya ala falah, ka një çfarë hise të mendjemadhësisë. Pra më dikush me thirr ty pesë herë n'ditë, eja, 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 eja. Jo veç një ditë me vite, 10 vjet, 20 vjet, 30 vjet, me, sa ka qenë gjallë, e ka ndëgju thirrjen e Zotit, hayya ala salah, hayya ala falah. Edhe ti nuk nuk i përgjigjesh kësaj thirrje, kjo ka tregon diçka. E një ndër hadithet që janë një dy hadithe, ta shohim, Pejgamberi ka cilësu ai që nuk falet, që ka ra me thonë kufër. Ka thonë Pejgamberi selam, inne bejne rrexhuli ve bejne shirki vel kufri terku salah. Mes shirkut dhe kufrit thot është është lënia namazit. Një vijë që e ndan dikan, me thonë që bëhet, që bëhet jo besimtar është çështja e namazit. Në një hadith tjetër thotë Pejgamberi selam, el ahdu alladhi bainana wa bainahum as-salah faman tarakaha faqad kafar. Ka thotë kontrata mes neve dhe jo besimtarëve është namazi. Ai që e le atë e ka prish kontratën. Subhanallah. Ulemat me thonë kur nalën mbi tregu këto hadithe, tani këtu e, i kemi dy mendime të ulemave. Që i kanë trajtu, na intereson këta, se dikush mund me marrë kështu bukfan në këto hadithe dhe me thonë që e një filoni s'falet qafir kanë. Nuk shë, nuk është kështu kjo çështje. Ulemat e Ehli Sunnetit kur i nalin i analizojnë këto hadithe edhe thonë çka ka pas për qëllim Pejgamberi me kufrin që është përmendën në këto hadithe. Një ndër kuptimet është kufri i vogël. Ne dina se kufri janë dy lloje. Kufri që qet prej imanit, edhe kufri që është i vogël që nuk qet është gjynah i madh, por nuk e qet personin nga Islami. E kanë thonë, këto hadithe flasin për kufrin e vogël. Pra çështja e namazit nuk është gjë e vogël. Me thonë, në çfarë mënyrë është kufër, në çfarë mënyrë masie tregohet, por nuk e kanë nxjerr personin nga imani. E në këtë mendim e ka shumica e dijetarëve. Këtu hin medhhebi Hanefi, hin Maliki, Shafit, por te Hanbelit është një mendim ndryshe, ata kanë marrë kështu bukfanda. Kanë thonë kush e le qoftë edhe një namaz, ka prej tyre që kanë. Ka do kanë thonë kush e le këtë namazet. Ai domethënë del prej fesë me këtë hadith që i përmendëm. Pra është një çështje e diskutuar mes e dijetarëve. Mjafton mos me kon pjesë e këtij debatit me e fol namaz. Sa qëllimi kjo ishte, pse përmenda unë. Po dhe. Me ta dhënë atë at, pozitën në zemrën tënde, ulemat ta kanë diskutuar çështjen tënde. A je hala pjesë e islamit nuk je nëse nuk falesh. Sepse shumica janë e ulemave që një nuk del nga fe. Është mëkat i madh, nuk krahasohet. Bile është prej mëkat më të mëdha se këtë gjynahe të tjera. Kështu ka ulema që kanë thënë. Se me pi raki se zina. Po mendon, do të thotë shumë më të madhe, shumë ndoshta dikush me pi një gotë me pi alkool, është shumë shumë më të madhe, sa dikush që kalon s'falet asnjë s'e bën s'e bën as e kena gajle as nuk e këshillon ndoshta mu fal. Sepse kjo është më e madhe se kjo tjetra. Domethënë mosfalja e një namazit është gjynah më i madh se sa me pi vodka raki shembull. Është vërtet kjo është. Është vërtet. Po kjo do të thotë që ne e normalizojmë çështjen e alkoholit. Që po kjo që kuptohet, po do vallai, kështu hoxha ka thonë unë po falem, kështu që i bie këtë tjera të bani. Po të po. Kjo nuk është. Kjo do të pas, kjo mund të thonë hile shejtanit. Hile shejtanit. Deri po. deri te Po do masi kanë kështu. Masi kanë unë po falem, masi unë e bëj më të punën më të madhe në Islam, këto tjerat unë s'pas kam gajle pse i bëjmë. Kjo shiko, E vetë e përmend që dhe që në herë ndëgjojmë do muhabete, dikush i ndëgjon këto hadithe, i thot filonit ti je qafir. Rregull, ka ulema që kanë thonë, por edhe nëse je në atë mendimin që bëhet njeri qafir, ka këtu procedurë kush duhet me thonë ti je qafir. Gjykata islame. Ne jena thirrës. Ne duhet me nxit njerëzit për namaz. Absolut. E jo gjykatën, ne gabojnë atë herë atë do të me atë vullnetin që kanë atë dashamirësinë që kanë për islamin, mundon në herë, më thonë në këtë formë, më thonë me gjyku njerëz. Ja, ne jena thirrës, duhet me këtë. Pejgamberi në Mekë ishte thirrës. Në Medine kur e boni vendin e vet, shtetin e vet, atëherë më thonë mur masa të ndryshme, më thonë dënimit, kurse gjatë periudhës mekase, pejgamberi boni sabër, i thirrte njerëz natë e ditë. Edhe ne, nëse familjen tonë nuk falet dikush, nga familja, kushdo që janë shok, ne duhet me insistu me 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 jo me gjyku njerëz ti çfarë kështu që më thonë lëne. u rahatova që e bona qafi dhe kështu që ne të ecim, më Po, no. Jo, më, përkundrazi ne këto ne ta shërbejnë neve që me kap atë madhështinë e namazit.